Presidenti i Kinës Xi Jinping ka siguruar një mandat të tretë presidencial. Ai promovoi aleatët e tij më të ngushtë në trupin udhëheqës të Partisë Komuniste, duke forcuar pozicionin e tij si sundimtari më i fuqishëm i vendit, që nga Mao Zedong. Xi Jinping emëroi në Komitetin e Përhershëm të Byros Politike, katër aleatë të tij, përfshirë edhe dy ish sekretarët e tij, të cilët mbështesin vizionin e tij për kontroll më të fortë mbi shoqërinë dhe ekonominë. Shefi aktuali i partisë në Shanghai, Li Qiang, pritet të marrë postin e kryeministrit duke zëvendësuar Li Keqiang, i cili del në pension vitin e ardhshëm. Li Qiang shihet si personi afërt me Xi Jinping, pasi të dy kanë punuar së bashku në provincën Zhejiang në fillim të viteve 2000. Sipas disa analistëve, emërimet në trupin udhëheqës janë bërë më shumë në bazë të besnikërisë ndaj liderit kinez sesa në bazë të aftësive. Asnjë nga antarët e Komitetit të Përhershëm nuk është grua apo pjesëtar i ndonjë minoriteti etnik. Ndryshimet në Komitetin e Përhershëm prej 7 antarësh vijnë pasi Kongresi Partiak mbajti punimet. Xi Jinping, që mori pushtetin në vitin 2012, duke marrë mandatin e tretë 5-vjeçar si sekretari përgjithshëm, ka thyer traditën e shërbimit vetëm për 2 mandate.